Rrugje. Po më bëti që bosh është nervoz, hec, shagras, si kisha mësuas, hec. Nuk jam të bërë nervoz, ka dole, vesh. Si kisha mësues, kire, në grajve. Kërë me kon e shetë në vëllën, je në komunikacion, qërë të rifar dhe bili gro kire, të rrugje, rrugje, rrugje. Po me disë vjarë të barë dhe që i ti kjo me kalua. Qa me bëjë zamër, tashti, këta nuk din. Unë e di që ti s'ki faj, ti i din krejt, po këta s'din, qëra, i del. Unë ka dalë më shumë nervoz, as ti s'ki dit, kur kur s'kina linë të mësumë. Qa ashtu, ti din më shumë, ti din më shumë. Kur përshë të shoqet mija të drevaj, ka t'u i groa gjiba, ka 8.000 kubek, i në ati pëm vjerë. Së ka unë i di që me zoja, a vënë e mëj. Vesh koncentro, vesh koncentro, që tu, le, zem le pas qyre nesër, ku me shumë e hej krejt. Ti më vesh për pora do të me Me të vjellaj me jere dhe më gafshi, as më gafshi. Ruj, ruj, vesh vesh ka dobe. Ani ti kaj krej, pro, ka dal aty, ka dal këto. Që shtu së mësohet. O, të shtu faj e zanë, të shkurat ka të të asë. Po po daj, mora. Debil, debil. Që i drishin në anën e kushajt.